cilët kanë ardhur tek drejtoria e përgjithshme e policisë në Tiranë, tashmë kanë udhëtuar nga Fieri, nga Saranda, në mënyrë që të ketë një ndërgjegjësim sipas tyre të strukturave qendrore të policisë për gjetjen e dy personave dhe ata kërkojnë që fati i dy të zhdukurve mos të jetë si fati i personave të tjerë të zhdukur në qytetin e Sarandës gjatë viteve të fundit, pasi zhdukja e personave, rrëmbimi i tyre në qytetin e Sarandës është kryer në një mënyrë funksionale nimi e grupeve kriminale. Tre persona, pjesëtar të përfaqësues familjes, kanë hyrë brenda ambienteve të drejtorisë përgjithshme të policisë dhe kanë kontakte me drejtuesit e saj për të mësuar më shumë se çfarë po ndodh me hetimet dhe pse u ndërprerën hetimet në zonën e Xarrës, në zonën e Konispolit dhe të Vrinës, kërkimet të cilat duhet theksojmë nisën në ditën e 17 të zhdukjes së dy personave, vetëm pas presionit dhe insistimit të familjarëve, të cilët zhvilluan dhe një protestë në komisariatin e Sarandës. Çfarë po ndodh deri në këtë moment? Deri në këtë moment asnjë gjë s'po ndodh. Asnjë gjë, asnjë sqarim, asnjë gjë. Ju keni bërë dhe kërkime private, domethënë kemi më shumë kemi bërë kërkime kemi bërë neve. Edhe më shumë kamera kemi marrë neve se Saranda tre rrugë ka. Hyrje dalje nuk është. Ju kanë dhënë sot jemi pothuajse në ditën 27. Ju kanë dhënë një sqarim policia se çfarë dyshohet, kush dyshohet? Asnjë sqarim nuk kanë dhënë. Po kërkojmë, po dajmë edhe asnjë gjë. I kanë ndërprerë me kërkime me tëra. S'kem që themi ato që folëri ato janë. Po kërkimet përse i kanë ndërprerë? A këta se dimë, din shteti. Ne për këtë punë erdhëm këtu. Sa e din shteti? Ju jeni? Vllai. Vllai i? Fatmirit. Fatmir Krasniqit. Po. A mund të në tërgoni cili ka qenë kontakti i familjes tuaj i fundit me Fatmirin? Dhe çfarë keni mësuar vetë privatisht se me sa po kuptojmë nuk ju kanë informuar? S'na kanë informuar asgjë. Asë një gjesë nga kanë informuar. Kush ka qenë kontakti i familjarëve tuaj me Fatmirin? Kontakti i fundit? Kontakti i fundit e i të martën nga i kohë në Sarandë. Të martën, po flasi për datën 4 prill. 4 prill. Po? Kishtë ndo një punë, kishtë tirur dikush? Punë, shkonde të atje të toka, të disko atje kishin për të martë sa materiale. Po? Ka që tha do i ki lartë, të marim ato, okej. Po, Leonard Thodori, si e njithë? Në që rëthana e njithë? 26 vjeçarin i cili është nga Saranda. Se ka njoftu ma përpara ka qenë atje të disko, vinde atje, runde, kur sishim neve, vinde. Kjo është. Po, që lidhje kanë këto? Lidhje ka që shteti s'po punon dhe s'po leviz fare. Se tre rrugë të Sarandës, neve që jemi popull i thjeshtë, i nuhasim dy gjera, tre gjera. Policia që po bënë? Janë kamrat, janë ashtu. Po, bashkia thotë nuk punojnë kamrat. Ska internet. Si s'punojnë kamrat? S'punojnë kamrat në për kryzime. Kamrat në qytetin e Sarandës nuk punojnë, thonë. U tha që janë sekuestruar disa kamra, të cilat e kanë fiksuar. Janë kamra private që kanë fiksuar në njërën prej mjeteve vllajin tuaj në vendin e parë të një benci. Po, sa janë private, sa mund të ketë ka për shteti. Për shteti s'po thotë asnjë gjë që i kemi arritur deri këtu, kemi arritur deri aty. Është arrestuar një person për veprimet që pengojnë zbulimin e zvërtetës. Edhe arrestimet e din këta që do bëjnë, ne duam trupat, të gjejmë trupat, të qojmë të... Ju dyshoni që i kanë vrarë? Po, pa tjetër, 27 ditë. Vërdo? Pa tjetër, një telefonat do ishte, po të ishe gjallë. Sa i s'kishe ditë më zbëjnë në telefon. Si të mos fëmijëve të vetë dhe për familjes. Sa fëmijë ka Fatmir? Dy. Fliste me ta çdo ditë? Po çdo ditë. Ka patur ndo një herë në një rast tjetër ku ai të ketë munguar në shtëpi për shumë ditë? Asnjë. Ja. Pa formë telefon asnjëherë. Telefon fliste. Ka qenë telefoni çdo ditë ambjente. Kush e mori me pa besira, me gjera, po ne gjejmë trupin. Se u be. Për tokën që ka folur nëna e Leonard Thodorit. Miri s'ka pas lidhje fare. Keni marr DNA, ka pas DNA vllai juaj për këtë tokë? Ndoshta edhe DNA ka pas ka ana aty në. Çfarë lidh vllain tuaj me këtë tokë? Asgjë, nuk e lidh në zonën e. Nuk e lidh asnjë. Asnjë, s'ka lidhje vllai jon te toka atje. Sa intereson dhe një biton për të tokë.
Asi minor. Ska lidhje toka këtë. A mund të jetë pista që të jetë rrëmbyer, pra shkaku, shkaku për cilën të jetë rrëmbyer lona të Theodorit dhe të... Po prandaj, kemi arthur që të zbulej policia. Po me drejtorin e policisë Vlorës, keni kontaktuar? Po. Çfarë ju kanë thënë? Po kërkojmë, po shikojmë, po bëjmë. Kemi në tim, kaq. Kaq. Se ata janë dy njerëz të humbur, nuk janë çfarë thamë ndy. Ati ku i ka dyshimet, shteti, le të bëj punën e vet. Do të kenë gjumë shteti. Tek këtu në Tiranë dhe gjetën me vrap ata. Një arrestun të tërë. Atje që u bëtë, dy të humbur. Ne duham trupin në radhë parë, s'duham gjithë tjetër shumë. Trupin e duham ka shteti, ta gjejmë trupin, kaq. Pastaj shteti i di vetë se çfarë do bëj me personat. Ju do ta vazhdoni protestën? S'bëhet fjalë deri sa shka normal do vazhdohet. Se s'do flem në gjumë. Se se vendosit vinit në drejtorinë e përgjithshme dhe jo më në Saran, si që protestuat e në parë? Po, Saran dhe nuk ka forcë. Forcë këta dhe e kanë. Këta duhet të japin urë, këta duhet mos të heqin kërkimet ka trupat, sa është Saranda. Dy rrugë i ka Saranda. Hyrje dalje. Ku vajten këta njerëz? Kush i mori? Ju jeni vetëm familjarët e Fatmir Krasniqit, ku apo dhe të Leonard Thurgo? Krasniqit. Vetëm të Krasniqit, pra që ta saksojmë, që jeni vetëm familjarët e 26 vjeçarit nga Fieri. Nuk e di, Lefton, nëse ke ndonjë pyetje? Po, Spartak, çfarë i bën të vështira kërkimet nga ana e policisë dhe pse ato kanë nisur pas një kohë kaq të gjatë, pra siç u tha më herët, pas 17 ditësh? Duhet theksuar se ka qenë nëna e Leonard Theodoria, jo, e cila në një intervistë për emisionin Unico sqaroi se e kishte bërë denoncimin për zhdukjen e të djalit 2 ditë pasi ai kishte humbur kontaktet me familjarët, 2 ditë pasi ai kishte lënë në mënyrë të çrregullt poshtë shtëpisë së saj dhe në tokën e cila dyshohet jetë objekt i konfliktit, kishte njoftuar policinë pasi djali i saj ruhej ditët e fundit, i kishte thënë asaj se diçka e keqe mund t'i ndodhe nëse ai nuk do të përgjigjej pas 2 ditësh dhe nuk do shfaqej më në qarkullim, do duhet të bënte denoncim dhe nëna thotë që denoncimi me gjithë ajo ka shkuar, jo me datën 8 prill në policinë e Sarandës, denoncimi është marrë me datën 10 nga strukturat e policisë dhe që nga ky moment si pas saj janë marrë deklarime, por nuk janë bërë kërkime në terren. Kërkimet në terren, duhet atë theksojmë, janë bërë në ditën e 17 dhe 18 dhe 19 në 3 ditë dhe më pas janë ndërprerë sërisht, me gjithë se policia ka emra konkret personash të dyshuar, e më konkretisht në zonën e Xarrës dhe në zonën e Vrinës, ende nuk janë arritur të sigurohen provat mjaftueshme për të dokumentuar këtë ngjarje. Në këtë momente kanë dalë pjesëtarët e familjes së Fatmir Krasniqit, të cilët ishin brenda drejtorisë së përgjithshme të policisë, që kanë patur kontakt me drejtuesit e lartë të policisë. Do mundohemi të marrim nga ata një prononcim në lidhje me çfarë ju është treguar apo premtuar nga drejtoria qendrore e policisë për